Kur dërgoj fëmijën, kur herdi telefoni domethënë me thirrje të fshef. Unë isha në gjumë. Atëre vajti foli vajzës, vajza filloi qell. Çka ke bërë më imam? Çu çu tha mësuesit? A çi kishte bërë mësuesi? Me fjalë si ishte ngjarja? Çfarë tha vajza? Ajo kishte veçur edhe ai ishte veçur, ai kishte nxjerr nxjerrit tër për jashtë. Kjo ishte e tërë. Mua unë isha në gjumë, vetë në gjumë, ma ty në mes dhja qa beja, më foli babajt, qa bëna djallë, që da, më pjekë më rrugën ligjore. Po të më tini më rrugën ligjore, dhe më hendë në kure mora vesh, që ra bomba në shpi. Ka që ndi të hendë, të prendë të thamë dhe më koka, a mami nuk e të shkojnë, rritë dhe më me lefë që të sovë. Ka që ishte kje punën. Gjatë kësaj periuda, ju e keni kontaktuar me mësuesin? Mësuesin e kishim në konflikt, dhe më hendë për vese mirë, për të ngënë, për të pirë, kafe, ka haru këtu për vakira kështu. Kur ka qenë dita që vajza ju ka thënë juve, ju ka treguar? Vajza ka dërguar të... Kur eri, të shtunë nga harë telefonata. Të shtunë në datë? Të shtunë nga harë. Qëfar ju tha tekstualisht? Të qerek, pa mamas i tha jo. Kështu kështu tha këta që thashu. A i, kështë gjveshur vajzën edhe, i gjveshur vetë edhe më në fjarë vajzën. E vajzën e ngrita unë a gjumë, i erdhe arrava unë vajzën. Po? Ishte si e tremë. I thashu mami pa qo, qa janë këto që po të gjoju? Sa po unë mami dhe mësusin më nga të mojë dhe dhe unë nuk të regova se më rrinë të babi. Sa vjetë ka kjo punë, 2 vjetë. Një edhe presioni që të bërë? Më bërë i presion, po të rrë, po, po pse së regova? Po nuk të regova dhe se më rrinë të babi, sa po mami të pëtisë është e babi. To kote fundit më sa djeli motë së bërë shumë agresor, dhe në që lënë të me kushtë, në që lënë të me klema, sa. Së është edhe i, më dërgonë të në cana i merja poshtë, në qendër poshtë. Më thosht e i ke mërë kosë mjetë të gomaj, kur vija sa që rria ty, sa inzit e tjetë jashtë, sa që rria unë më apër. Më thosht e da dil jashtë, pse e rikë shtu, pse më avesh, pse të gjonë. E dhe shikone në dira, sa më rrinë më keqë me bokë, sa të bëshu më gjithë. Por në raport me vajzën të uaj si ishte në orte mësimit? Shumia nuk din as të abel në shumëzimit, pa mere pëtë e jakë ty e ke. Nuk ka mësuar ai, ai vetëm ka bërë mësimin e turpit, nuk ka bërë mësimin. Vetëm turpin e ka bërë. Raportet familjare juve me mësuesin si keni pasur? Shumë të mira i kemi pasur. E prisni një gjë të tillë? Jo, vdekjen e dinim, po ne na rasi bomba, ata s'e dinim, nuk e dinim çfarë do ndos. Parti nga ngjarja që ka ndodhur. Po. Kam parë se bante në pler. Kur e ke partin, çfarë ditë e ke parë? Çdo ditë. Çfarë si e ngacmonte? I dhe ndonjë fjalë apo e ngacmonte në duar, çfarë bënte? Me duar. Po, më thua një episod që ti e ke parë dhe të ka rënë në sy. E kam parë që duke rënë, duke më ka rënë lapsi dhe pasaja e ktheva kokën atë dhe e pashë.